Do të rikthehemi edhe një herë tjetër në ngjarje së ndodhur mbrëmjen e sotme, ku i plagosur mbeti efektivi i shqiponjave Ilir Alleshi. Do të kemë në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë Zokol Demën, kolegun ton i cili në fakt e ka ndjekur nga afër këtë ngjarje, por gjithashtu do të kemi edhe pamjet e siguruara pikërisht nga vendi i ngjarjes. Në këto momente kolegu Zokol Dema është në spitalin e traumës, atje ku edhe vion mjekimi i oficerit policisë i cili mbeti i plagosur. Sokol, të përshëndes, çfarë detaje të tjera na vijnë nga kjo ngjarje? Përshëndetje, në fakt tashmë kur kanë kaluar disa minuta nga momenti që është qelluar në drejtim të efektivit të policisë Ilir Alleshi, duket se tashmë është më qartë pra situata dhe sigurisht policia është vënë në ndjekje të autorit të ngjarjes. 32-vjeçarit Kleret Bozhanaj, personit i cilët në fakt pak më herët Raport TV siguroi edhe foton dhe duken e ti, teksa normalisht është policia në kërkim dhe të lokalizimit të ti për ta patur pra ndoshta në orat në vijim. Nga ana tjetër, policia bën me dije në një njoftim të dytë shtesë në lidhje me ngjarjen se ofron jo pak por 20.000 euro për të gjitha ata persona të cilët kanë një dieni apo mund t'japin informacion për të lokalizuar personin në fjalë. Është një person që ka qëlluar në drejtim të një efektivi policie dhe në kushtet të tila, sigurisht që vetë blut janë të angazhuar 100% për të gjetur. Nga ra tjetër, përsa i përket efektivit të shqiponjave, i cili është transportuar më herët pranë spitalit të traumës, i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale, ka dy plumba të cilet i ka marrë në zonën pra të barkut, për fat të mirë raportohet se gjendja e tij është jashtë rrezikut për jetën, teksa po punohet sigurisht nga bluzat e bardha për ta mbajtur në survejim të vazhdueshëm, pasi është akoma herët për të patur pra një version të saktë dhe të qartë të asaj çfarë mund të ndodhë në orët në vijim. Por si ka ndodhur ngjarja dhe çfarë realisht ka ndodhur pra në zonën pranë Oxhakut në kryeqytet. Theksohet se personi në fjalë, një djalë shtatlart, pra rreth 180 cm, Kleret Bozhanaj, 38 vjeç, është konstatuar nga ana e policisë fillimisht për armbajtje pa leje dhe me sa duket është vënë në ndjekje nga ana e forcave të shqiponjave. Raportohet nga burime pranë policisë se në momentet kur efektivi i policisë ka shkuar pra për ta prangosur, ai me njëherë ka reaguar, ka nxjerrë armën dhe ka qelluar dy herë në drejtim të tij për t'u larguar më pas. Dyshimet janë se mund t'jetë larguar me një automjet, të cilin sigurisht policia tashmë e ka të identifikuar dhe më pas është larguar nga vendi i ngjarjes. Për të bërë të mundur lokalizimin e tij, janë shpërndar të gjitha patrullat në të gjithë kryeqytetin, sigurisht që hyrjet e daljet kanë piketën kryesore për të bërë të mundur arrestimin e tij, por të paktën deri në këto momente nuk bëhet me dije të jetë lokalizuar nga policia. Sigurisht ka një numër celulari për të gjithë qytetarët që mund të kenë informacion në lidhje me vendodhjen e tij, 069 41 11 546, të personat që mund të telefonojnë direkt në polici për të treguar një vendngjarje. Sigurisht që në rastet të tilla policia garanton anonimatin e raportimeve dhe pa diskutim që do të ndihmonte jo pak pra për arrestimin e këtij personi. Pak çaste më parë nga vendi i ngjarjes ka qenë vetë drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca, i cili ka dhënë detaje të dinamikës dhe asaj çfarë ka ndodhur. Dyshimet e para janë për person i cili vuan nga depresioni, por gjithsesi këto e theksoj edhe një herë tjetër, janë detaje para prake që i thot policia dhe pritet të konfirmohen vetëm në minutat apo në orët në vijim në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Patjetër që pikë synimi kryesor për momentin i policisë është ndarë në dy pjesë, tek shëndeti i efektivit të policisë dhe sigurisht edhe tek lokalizimi pra i 42-vjeçarit autor të kësaj ngjarje të rëndë. E qartë. Mirë, Sokol, të falenderoj për gjitha informacionet që na përsole. Ishim në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Sokol Dema mbi ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e sotme, ndërkohë do të vijojmë rrjedhën e informacioneve tona.